Me kolegun Arsen Rusta, mirëserdhe Arsen, kënaqësi të kemi në studio, do të flasim sigurisht për këtë mega skandal apo skandal, do ta klasifikojmë të gjithë hap pas hapi se çfarë ka ndodhur. Arsen, ne seruam disi në kronik, po do doja nga ana juaj, ti ke qenë sot në Vlorë, sigurisht ke parë nga afër çfarë ka ndodhur atje, ke mundur të flasësh edhe me persona konkret. Çfarë realisht ka ndodhur në portin e Vlorës dhe a është ky vërtet një skandal? Ka ndodhur një operacion i cili është për të përgëzuar, por një operacion i cili ka ngritur shumë pikpyetje. Nëse janë tafta apo jo institucionet shqiptare, nëse kanë qenë tafta në të shkuarën, nëse do të kenë kapacitetet duara në të ardhmen dhe pikpyetja më e madhe është nëse territori shqiptar është kthyer apo jo në një kosh mbeturinash për mbeturina të rrezikshme siç janë ato të tashmë të sekuestruar në operacionin amjantit policisë Vlorës një ditë më parë dhe a ka apo jo rrugë të tjera të një lëndë të rrezikshme, jo vetëm të amjantit, por e shumë elementëve të tjerë. Në fakt, prej dekadash është folur që ka pasur tentativa, mund të kishte tentativa e ligji për futjen e mbetjeve të ricikluhshme, kishte një debat madh nëse brenda këtyre mbetjeve do të kishte edhe element të rrezikshëm. Historia tregon që futen element apo mbetje të rrezikshme, siç janë edhe këto 40 metër kub afër 20 e kusur ton të paktën deri më tani, por gjithsesi peshimi e ekzaminimit do nxjerr sa prej tyre janë totalisht rrezikshme, sa prej tyre janë vetëm mbetje të ricikluhshme. Është një operacion fakt i cili duhet përgëzuar, por nga ana tjetër duhet të jemi vigjilent për gjithçka ka ndodhur dhe ndodh. Ky operacion ka nisur mëngjesin e dieshëm në ora 5 të mëngjesit kur tragedia ishte ende në gjysmën e rrugës nga Brindisi drejt Vlorës. Në 6:50 të mëngjesit të dieshëm ai kanë mbritur në portin e Vlorës, kanë filluar procedurat e ankorimit, kanë zbritur pasagjerët, kanë zbritur edhe mjetet e më pas kanë ndërhyr policia pikërisht në këtë furgon që shikojmë në pjesën e fundit pasi nëse tragedi kthehet në pjesën e pasme, po? Sapo hapet dera, mjetet të cilat hypin në fund zbresin parat. Sepse kështu funksionon tragedi, ndërsa ato që hypin të parat janë të fundit. Zbresin të fundit. Zbresin të fundit dhe këto mbetje janë vendosur të parat në portin e Brindisi aty ku s'kishin ardhur ende as pasagjerët as mjetet e tjera. E qartë. Mirë, nuk e di nëse nga regjia më lajmërojnë kam në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Ministrin e Mjedisit Blendi Klosi. Zoti ministër, përshëndetje. Përshëndetje me mbrëmje. Kënaqësi që ju kemi drejt për së drejti në studio për të folur për një çështje në fakt që ju sigurisht jeni mirë informuar dhe keni patur edhe një reagim nga ana juaj ku keni theksuar se informacioni ka ardhur nga qytetarët. Nëse nuk do të mirë informoheni nga qytetarët, cilë do të ishte mënyra tjetër për të informuar zoti ministër në lidhje me këtë ngjarje? Operacioni i organizuar nga Ministria e Rendit, Ministria e Mjedisit të Autoritetit Lokale të Vlorës, ishte i njoftuar 24 orë përpara sa tragedia të pritet në portin e Vlorës. Dhe që të marrë gjitha masat që të bëjë një operacion i strukturuar edhe të ishte në kusht të flagrancës. Për këtë arsye përsëri vlerësoj se nga të gjithë institucionet e përfshira në operacion, nuk pati rrjedhje informacione, pa çka se pjesa e hetimit edhe pjesa e vëzhgimit i ngjeret shumë të tepër forcave të trendit. Duhet të vlerësojë gjithë institucionet e përfshira në operacion, pasi realisht ishte një nga ato operacione që kërkonte bashkëndim të strukturave të mjedisit, strukturave policore, edhe inspektoriatit të mjedisit dhe autoritetet lokale. Dhe ngjarja është e rëndë, ngjarja është një nga ngjarjet të cilat shënon bashkëndim në të aspekt, për sa i përket informacionit, sipas njoftimit zyrtar të policisë erdhi në rrugë operative dhe kjo është një punë që policia padyshim duhet ta aseroj dhe të vazhdim. E qartë, zoti Klosi, cilat janë kompanitë që kontrollojnë këto tragete në fakt, në lidhje me vajin që pretendohet që është gjetur po edhe amjantin? Kompanitë që kontrollojnë tragetet, nuk ka kompani që, ajo që kërkojnë nga grupi strukturuar kriminal, ishte nxjerrja e tragedit, e cilën pasaj do të kaloj si një gjë e thjesht, por që edhe kështu filloj të veproj, ndërkoj që pasaj policia ndërhyri dhe vepra u dokumentua dhe u kontrolua që si duhet. Nëse ka pasur aktivitet të më parshëm, kjo dhe ngjeret procesit të timit dhe nuk kemi një komunikim të momentit nga organet të institucionit. Zotë Klosi, më lejoni të bëj një pyetje Arsen Rusta nga Report Televizion. Në fakt ne kemi tre porte aktive, edhe të Sarandës, por më tepër është port turistik.
tre porte mallre, Shëngjini, Durrësi dhe Vlora. Ka sot kapacitete për të kontroluar mënyrë timsishme të gjithë kompanitë pastrimit të trageteve, por edhe kompanitë e futjes mbetjeve triciklushme për aq sa futen? Mbetjet të riciklushme në Shqipëri nuk lejohen të futen. Ju besoj e dini që qeveria Edi Ramës dhe Partisë Socialiste dhe të Majtës vendimin e parë që morën 2013 ishte bllokimi i futjes në Shqipëri të mbetjeve të qoftë triciklushme. Edhe ky ligj i vetë vazhdon të jetë një nga ato ligje për cilat ne jemi fanatik, kërkojmë ta mbajmë sa më shumë të strukturuar këtë pjesë, pasi ajo çfarë kemi menduar kur morëm vendimin e parë të qeverisë së sonë, bllokimi i futjes së mbetjeve në Shqipëri, vazhdojmë të jemi të qëndrojmë, Shqipëria nuk është gati që të menaxhojë në mënyrë të kontrolluar hyrjen e mbetjeve si ato ditët e djeshme, pasi ne nuk kemi struktura akoma laboratore të specializuara që të bëjnë diferencën ndërmjet mbetjeve të rrezikshme dhe ato më pak të rrezikshme. Nuk kemi struktura të specializuara dhe kjo është një mangësi e sistemit tonë që pastaj do të na çonte në veprime që. Atëherë, zoti ministër, si administrohen mbetjet e vajrave në Shqipëri? Ka një sistem si shumë mbetje të tjera, cilat menaxhohen pas kompanive të licencuara, por realisht ne jemi tashmë edhe në ristrukturim të gjithë sistemit të mbrojtjes së mjedisit, pasi ajo që është vënë re edhe nga vitet e fundit dhe nga gjithë lufta e përpjekja për të kufizuar gjithmonë më shumë trajtimin e mbetjeve në mënyrë të parregullt, edhe duke rritur gjithmonë më shumë djeshmërinë kashë mjedisit. Në praverën e këtij viti, në parlament kaloi ndryshimet në kodin penal, që për herë të parë krimin mjedisor është ndryshuar në krim penal, e nuk është një krim që vjet gjo, por tashmë ka dënimi me burg për ata që kryen krimin mjedisor, dhe pashur restrukturimi i institucioneve të mjedisit, duke kaluar gjithmonë më shumë, ose përfundimisht agjencinë e mjedisit, vetëm me kontrollin e lejeve mjedisore dhe të aktiviteteve që ndosin mjedisit, dhe policinë e shtetit nëpërmjet institutit kombëtar të mbrojtjes së mjedisit, mbrojtjes territorit të mjedisit tashmë, për të gjyrmuar vepra penale në të shtrirë në gjithë territorin. Duke kaluar në duke bërë një ndarje të qartë kompetencave, besoj që do t'ja dalim që të kemi shumë më tepër informacion nga strukturat e rendit në terren për trajtimin e mbetjeve në gjithë vendin. Edhe një pyetje tjetër, zoti ministër, mbetjet e vajrave riciklohen në Shqipëri apo dërgohen jashtë? Mbetjet e vajrave riciklohen në vendin tonë, zoti ministër, apo dërgohen jashtë vendit? Si çdo problematikë tjetër, ne kemi të ndaluar importimin e mbetjeve. Eksportimi është një fenomen që nuk është i ndaluar në vendin tonë. Dhe trajtimi i mbetjeve të ndryshme ndodhet sipas procedurave për gjithë secilën kategori dhe kod mbetjesh. Për të gjitha ato çfarë juve ju dëshironi në kuadër të raportit me mediat, institucionet përkatëse janë gatshëm të raportojnë për gjithë secilën problematikë sipas tash profilit të kodit të caktuar. Dhe fundit pyetje, duke ju referuar këtij skandali në aeroport në portin e Vlorës, keni filluar kontrollet edhe në portet e tjera të vendit? Kontrollet janë në mënyrë të vazhdueshme dhe thash bashkëndimi tashmë me forcat e rend edhe transformimi i krimit mjedisor në krim penal. Besoj do të arrisë shumë më tepër goditjen e forcës së ligjit, edhe rritjen e përgjegjësisë ka shi atyre që duan të kryejnë vepra penale në kuadër të ndotjes së mjedisit. Faleminderit zoti Klosi për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për këtë bisedë. Faleminderit. Mirë, do doja të avionim bisedën në studio Arsen. Është kuptueshme dhe përgjigje e zoti Klosin, fakti institucioni që ai drejton edhe në falë qytetarëve, si që ai pretendon për informacione rrugë operative, u arrit të ketë nën kontroll një kuti helmuse, apo së mund të them një bombë me sahat, apo një minë me sahat, pasi është një sasi e rezikshme, por jo aq e madhe. Po nëse do të ketë një kuti, mund të ketë nesër 2, 3, dhe kjo pastaj. Çfarë ka ndodhur, në fakt do të jetë pak e vështirë tashmë që kjo situatë mori për mas mediatike, mori vëmendjen e duhur nga media, po ashtu reportizion sot i ka kushtuar një hapësir mjaft madhe, mediat italiane po ashtu kanë shkruar. Fakti që jemi vend fqin me Italinë,
e cila këtë e ka një problematik të kahershme, por edhe vetë Italia përballet me vështirësi me grupet kriminale atje, tregon që ne duhet të jemi vigjilent. Këtë herë na deshi fati, na deshi qytetarë, na deshi informacioni dhe u arrit të bllokohet dhe pse 5 qeset e para kishin dalur. Pasi, nëse këtu jemi në informacion që dije në kapjen kushtet e flagrancës, nuk do kishin dalë as 5 qeset e para, por kjo është një tjetër situatë, gjithsesi mund t'jenë lënda ato qese për të kuptuar se ku do shkoj. Kemi dy administratorë kompanish, por kemi pretendim të familjes Mos Gaboj Kormuzi, ishte pika e grumbullimit dhe mbetjeve triciklushme, cila thotë që ne nuk kemi ekspert. Nëse ka ekspert, nëse ka kimic, shteti leti sjellje të kuptojnë çfarë është e rrezikshme, çfarë jo. Dhe në fakt pyetja ime prandaj ishte për zotin Klosi, a ka kapacitete për t'i menaxhuar, sepse e bëjmë vepër penale këtë, bëjmë vepër penale atë, bëjmë gjithë vepër penale, por nuk mundet policia përballë gjithë. Sepse ne kur dështojnë gjithë institucionet, del policia për çdo gjë, policia për çdo gjë. Por sot ne kemi inspektor rajonal, inspektor mjedisor, mbrojtje territore, gjithçka që paguhen. Por ishte aq e vështirë sa për të pasur edhe një reagim nga një ekspert i fushës realisht në terren në Portin e Vlorës. Por gjithsesi shpresojmë që Zoti Klosi e pranoi që ka analizat do dalin, por nëse ne bëjmë ligj dhe kemi mungesë ta zbatojmë terren kot që kemi ligjin, se Shqipëria nuk vun nga ligjet. Zoti Klosi thotë ne me ligje kemi të penguar futjen e mbetjeve të riciklueshme, po nuk fuzim mbetje riciklueshme, ne po na hyjnë mbetjet e pariciklueshme, po pastaj. Është qartë. Arsen, sa shumë personave që janë arrestuar në gjithë këtë operacion? Deri në këtë moment janë 6 persona, ata do dalin para drejtësisë, ndoshta një ose dy prej tyre do të lirohen me masën detyrim paraqitje apo arrest në shtëpi, pasi përfshija në veprimtarinë direkte kriminale nuk është aq e madhe, por ajo çka është e rëndësishme është të kuptojmë se çfarë do të bëjnë autoritetet italiane pasi futja në mënyrë ilegale në portin e Brindisit është edhe po aq e rëndë sa kapja këtu në Shqipëri. Nëse janë kapur këtu është fatmirësi, këto nuk duhet vinin fare nga Brindisi. Si autoritetet atje futen kur janë pyetur personat si kapiteni i tragedit, por profesorëse tragedit, nuk e dim kush i ka futur. Por nuk e dim kush i ka futur një tragedi i cili është me kamera siguri, është i vëzhguar, është i monitoruar, është pak përgjigje anashkaluese. Por përgjigjesi me këtë situatë është për gjithçka ndodh në traget, është kapiteni i tragedit dhe për këtë arsye kapiteni është arrestuar. Ndërsa orari kur u futën portin e Brindisit, si u futën, do të jetë pjesë e hetimit, ka pasur e komunikim sot me partneret italian për të kuptuar edhe rrugët që janë bërë nga këto dy kompani, por edhe nga vetë tragedi, pasi ky traget këtë herë ka operuar për llogaritë të Delfini 1, e cila ka marrë përsipër të pastrojë këto mbetje dhe të kalojë në territorin shqiptar duke çuar tek pika riciklimit e Kormuzit, por nga ana tjetër vetë pika riciklimit e Kormuzit thotë, ore, ky fugoni mund të sjellë çfarë doj, se ne nuk kemi ekspert fushës. Por çfarë do ndodhte? Ata amjant ata nuk do ta ricikloshin, se nuk riciklohet, do i merrnin do i hidhin kosh. Duke u hedhur në kosh ashtu ajo do të jetë e rrezikshme. Ajo çka është interesi gjithëve është që të paktën një orë më parë tek gjitha këto pika të grumbullimit të riciklimit të rikthehet vëmendja se çfarë realisht riciklojnë, sepse Zoti Klosi thotë ka një legjislacion për këtë, ka një legjislacion për atë. Jo, duhet të ketë pika kontrolli. Ka legjislacion për gjithçka në Shqipëri. Legjislacioni nuk mungon. Zbatimi i legjislacionit na sjell në situata të vështira, sepse këtë herë ky tragedi solli në port, por ky tragedi mund të kishte edhe në det. Arsen, si që hedhin për shembull sezonet turistik, gjitha anijet që qarkullojnë në vijën bregdetare të Jonit dhe të Adriatikut, hedhin mbetjet e naftës, hedhin mbetjet e lubrifikantëve, hedhin koshat e mbeturinave ku ato shkarkojnë, sepse edhe koshat e mbeturinave, tragetet, në çdo port që ankorojnë, ka taksa. Po edhe taksën kaq të ulët sa e kemi ne, këta prapë refuzon ta paguajnë, po i hedhin koshin e mbeturinave në det dhe bëhet ajo me plastik, me vaj i cili në format rrethore. Përhapet për gjatë sezonit veror. Arsen, eksperiencën tënde si gazetar, po sigurisht ti ke qenë sot në portin e Vlorës, aty ku ke konstatuar të gjitha problematikat dhe ke mundur të flasësh edhe me persona atje që mund të kenë dieni deri diku. A ke mundur ti të nuhasësh se një çështje e tillë apo një ngjarje e tillë mund të ketë ndodhur edhe më parë? Se okay, sot ky fenomen u zbuluar më parë, jo vetëm ka ndodhur më parë. Të besojmë se kjo nuk përfundon këtu dhe s'ka nisur këtu. Jo vetëm ka ndodhur më parë, ka ndodhur edhe herë tjera. Jo vetëm portin e Vlorës, edhe portin e Durrësit, edhe portin e Shëngjinit, por momenti është që të paktën kjo të shërbej që mos ndodhi më. Është qartë. Dhe të ulen këmkryq dhe me italianët,
dhe të paktën dhe ata të marrin përgjegjësinë vet. Si u ngret trau doganës në Brindisi për të hyrë kjo sasi e cila nuk është një qese, sepse minimalisht dhe për të ngarku kanë dash gjysore. Më shumë se 20 ton kanë dash gjysore. Mm-hmm. Qoftë edhe qeskat, qoftë edhe kjo pjesa e rifugjës. Pretendimi është se kanë restauruar një kamion, një traget dhe pjesa e atij tragetit do të hidheshin këtu. Vetë tragedi është ekzaminuar dhe nuk ka pasur restaurim, ky ST Damjan. Mm-hmm. Por edhe një tjetër traget, paktën palja shqiptare nuk e di. Por nga ana tjetër edhe vetë si mall nuk ka një fletë shoqëruese për të kuptuar sa përqind është amjan, sa është azbest, sa është i rrezikshëm, sa jo. Të presim analizën e laboratorit të fizikës bërthamore për të kuptuar se ç'i nivel jemi, por problemi i ndotjes është masiv, pasi këtu jemi me thas apo qeska të zeza, se edhe nga vetë pamjet janë aq të frikshme sa. Por nga ana tjetër jemi me goma që digjen ende anës rrugës, jemi me vaj makina i cili hidhet lumenjve, jemi me mbetje spitalore, pashtu që është një problem i madh. Fqinje jon Kroacia është ankuar disa herë, Malizia është ankuar disa herë, sepse në përmjet të grykderdhjes Adriatikut, Bunës, i ndotim dhe ata, por jemi vetë në situatë të cilën nuk duhet të neglizhojmë. Pasi sot nëse ka një situatë më të rrezikshme apo një krizë më të madhe është ndotja mjedisore e cila përfshin ajër, tokë, ujë. E qartë, Arsen, unë të falenderoj për bisedën në studio, sigurisht do doja të vazhdonim të qëndronim për të analizuar të çështje, po nuk kemi shumë kohë në dispozicion. Do doja ndaj vetëm dhe detajin e fundit, për ironit fatit, logo e këtij tragedie është Gjergj Kastriot Skënderbeu. Jo, dhe, nuk ka lidhje. Jo, nuk ka lidhje, por për ironit fatit, paktën vendi e Skënderbeut mos a kthejnë kosh mbeturinash. E qartë. Mirë, faleminderit Arsen Rusta për bisedën në studio. Kështu kemi ardhur në fund të kësaj hapësire, bashkëshihemi në edicionin e radhës informativ. Deri atëherë, mirë takofshim.